Esan Bidi është iranian i radhës që shpallet non grata nga ana autoriteteve shqiptare. Urdhri për dëbimin e tij mban firmën e ministrit të brendshëm Sander Leshaj. Në fillim të muajit gusht ndaj tij është firmosur urdhër largimi vullnetar nga vendi, ndërsa tani përmes një shkrese që mban datën 17 tetor iraniani nuk do të lejohet të futet më në territorin shqiptar duke u shpallur personi pa dëshiruar. Burime nga sektori antiterrorit bëjnë me dije se Esan Bidi dyshohet se punonte për shërbime sekrete iraniane dhe kundër mujahedinve, me të cilët shkeli për herë të parë tokën shqiptare në vitin 2013. Iraniani u ndalua nga policia shqiptare në afërsi të kufirit të gjelbër me Greqinë dhe në ditët në vijim pritet të dëbohet.